Kufjet dhe muzika e lartë po dëmtojnë dëgjimin kryesisht tek të rinjt. Shkak ndër të tjera është përdorimi për një kohë të gjatë i pajisjeve audio. Gjithë ditën, kur s'kam punë, muzikë. Zotë lartë apo mesatar? Mesatar. Nuk është se i përdoj shumë. Muzikën me zotë lartë, dhe gjonë? Po, me zotë lartë zakonisht. Mjekët otorinolaringolog thonë se grup mosha mbi 14 vjeç është më e rrezikuar, edhe pse pasojat i kuptojnë shumë vonë. Është parë që këto individ kanë 30-40% dëmtim të nivelit të dëgjimit. Të dhënat klinike vijnë pas 10 vjeçari tjetër. Të rrezikuar janë edhe punonjësit, të cilët kanë një ambient me zhurma të vazhdueshme, si fasonerit apo mobilerit. Është një detyrim që punëtori që punon atë ambient të mbajë kufjet mbrojtëse gjatë aktivitetit të punës. Afërsisht 4 raste të tilla paraqiten çdo ditë në një mjek në Tiranë, për të cilët doktoresha Klodiana Zaharia këshillon të pushojnë çdo një orë. Këto raste kemi pafund. Të themi punëtorët e fasonerive, punëtorët e ndërmarrjeve të mëdha ku pritën metale, ku ndërtohet me metale, vinë me ulje të theksuara të dëgjimit. Për punonjësit e call centrave ky problem bëhet edhe më i madh, pasi e kanë të pashmangshëm përdorimin e kufjeve. Edhe për këtë kategori, mjekja ka një këshill. Punojnë një herë me njërin vesh, njërë në orë, bëjnë 15 minuta pushim për të dy veshët dhe pasaj vendosin kufje në veshin tjetër. Problemet me dëgjimin shtohen më shumë nëse veç zhurmave, pacienti ka edhe sëmundje të tjera si diabet, tension të lartë apo kryejnë kemioterapi. Britania e Madhe ka realizuar një studim i cili zbuloi se përdorimi i zgjatur i pajisjeve audio ka lënë 43% të njerëzve me pasoja si dhimbje të veshëve.